lidhur me Aman, Kryeministri Rama, urdhëroi tërheqjen e amendamentit 52, por këtë bëri vetëm pasi partneri tij Meta kishte urdhëruar shërbimin e monitorimit që në kundërshtim me ligjin, me të vërtetën, me faktet dhe me veten të shpalte të shkarkuar kryetarën e Amas. Ndërkohë kryetari i kuvendit Meta fshe letrën që OSBE i ka dërguar atij, ku i kërkohet qartazi që majoranca të tërhiqet me njëherë nga zaptimi i Amas dhe të procedohet me konsensus politik. Po kështu është prehur për këtë problem zyrtarisht dhe Komisioni Europian. Javën e shkuar, në thyerje të rregullores së kuvendit dhe në kushtet e shpërdorimit detyrës, një memo e falsifikuar e shërbimit të monitorimit u tentua të futej për vendimarrje në agendën e Komisionit Medias dhe të Edukimit, në presionin e përfaqësuesve të majorancës. Shqiptarët duhet ta dinë se pas këtij insistimi, pa shembull, të Rama Metas për kapjen e Amas, qëndrojnë krahas interesave të tjera dhe interesa të pastra financiare dhe klienteliste